Zotin Gjela, nisim bashk me që kemi këtë distancën dhe le themi të mundohemi të kuptojmë paka shumë qëndrimin tuaj në fillim për para se të marrë dhe mendimin apo qëndrimin e tëftuarve të tjerë që kam në studio. Si e shë? Qëfar do të bëj Berisha tani më? Qëfar do të bëj gjukata? Berisha nuk ka që të bëj, do respektoj ligjen dhe do strukturoj mbrojtjen. Qa do bëj tjetër? Ska rrugë tjetër. Për çdo të pandehur, kjo është. Çdo të akuzuar, trinomi kjo është. Do respektoj ligjin, do bëj mbrojtjen dhe do kërkoj pafajsinë në gjykatë. Tjetër s'ka. Seanca nga... Seanca është parashikuar në datën 26, në orën 10 para dite. Ale, dale. Ato që do të bëndë staliu janë koshiencë populore. Bilejo populore, kuptimin e lartë. Janë, por të pandehurit i falet, gjithçka. Sepse është nën akuzë. Edhe në qofë se ka deviacione të logikës, njëherë pranon kështu dhe njëherë pranon andej, ose njëherë e kundërshton dhe njëherë e pranon, të janë brenda natyrës të akuzuarit. Kjo është natyra të akuzuarit, nuk kemi pse. Pse përgojohin këtë, do të shikojmë se si të mbrojt në gjukan për mjetë mbrojtëve ti. Kjo do tjetë paka shumë lufta që do të mundohet të bëj Berisha, do mos do shmërisht ligjore nga ana tjetër politike, po kemi mundësi ta diskutojmë pak më vonë? Po, ka këtë trini, nuk ka mundësi tjetër, ka rutin ligjë dhe akuzë, bare mëndë, ka rutin, atë që jo thash pak më parë, ligjë dhe akuzë, pra, rutina është koshenca ose eksperienca e një gjyqi, që aji nuk e ka. Ligjë është koncept juridikë, se është aji populori, se fajësia juridike është ajo që dinte gjyqja ime, dhe pastaj është akuza. Këtë trini nuk ka mundësi ta përballoj vetëm Saliu në qoftë se nuk ka avokat. Kurse, përsa e përket Spakut bën gabim, aje e ka votuar Spakun, me 120 vota. I e kun qikë si sforcato, i detyruar, nga Brajnia, e mba një më, nga i sekretari shtetit, zonë sekretari shtetit i shkurtër, po votoj, të gjore të dhe njerë, të gjore të dhe njerë, e pare punës njerë, a i nuk ka kapacitet juridik për të bërë kriticizmin e një ligji. Nuk e bëndot. Dhe shkepse e kërkon. Asë një matematician se bëndot. Asë një shkencëtar i kozmosit. Se bëndot. Është profesion tjetër. Duhet avokat. Pra, ne nuk e dim se do vendosë gjykata, por ky po tregohet i ashpër me gjykata. Nuk fritet ashtu. Spakun e kanë formuluar vetë. Dhe ka dhe diçka tjetër. Edhe Blinkeni, edhe ambasadori që është këtu në funksion në këto momente, kanë deklaruar opinionit publik që Spakun e drejtojmë ne. Do më thonë Washingtoni. Qëfar e do flasim broshku e tjera? Nuk duhet mua janë punë fare. Pra, njeriu që është i qartë duhet të di që akuza nuk është gjelet. Ti duhet marrësh pafajsinë dhe duhet parakitësh gjithë provat. Që, kse ke bërë? Unë deri tani nuk e kisha dëgjuar fare të mbroj që nuk e kam bërë këtë vepër. Sot e tha. Unë kam dy ditë që e atakoj, thë marë zotit, që na duhet ne, jo është kushtetuse, jo së shkushtetuse,